27 vjeçari nga Kosova në gjatë mula I cili 3 ditë më paru arrestua nga policia e Tiranës, si autori dyshuar I vrasjes Argjendarit Raposinanaj, do të qëndroj 30 ditë në qeli, ko e mjaftueshme që prokuroria të bëj gati provat kundër ti. Për gjatë së dielës, Gjykata e Tiranës dhe masën e sigurimit ndaj mulajt, pasi dëgjoj kërkesën e akuzës e cila tha se I duhej një muaj kohë për të siguruar prova që implikojnë atë në vrasjen e 62 vjeçarit, ngjarje e ndodhur në 21 tetor të këtij viti. Veti akuzuari nga Vitoku I Kosovës nuk ka pranuar të flasë në sallë, ndërkohë që burimet e besueshme të policisë së Tiranës than pas arrestimit të tij se 27 vjeçari kishte pranuar autorsinë, duke deklaruar se kishte qelluar ndaj Sinanajt kur kishte asur në rezistencën e këtij të fundit. Vetëm pasi të plotësojë afati 30 ditor dhe pasi prokuroria të jetë gati për hetimet paraprake, gjykata e shkallës së parë do të mund të japë një tjetër mas sigurimi ndaj nxehtë mulajt. Ngjarja për të cilën akuzohet I riu u regjistrua më 21 tetor, rreth orës 17:30 të pasdites pranë dispanserisë në kryeqytet, ku mbeti I vrarë 62 vjeçari Raposinanaj. Viktima pronari një argjendarie u qellua me 3 plumba pistolete, njëri prej të cilëve e kapi në kokë dhe I shkaktoi vdekjen e menjëhershme. Hetimet e policisë nxorën në dritë faktin se mes dy protagonistëve të ngjarjes kishte pasur një përleshje fizike që përfundoi me vdekjen e argjendarit.